Po prezantojmë disa nga gjelat apo pomadat e Berber Time-it. Është një markë e re e cila ka hyrë në Shqipëri. Ky është hair gel me përmbajtje argani, aroma argani, është 300 ml dhe janë aroma të ndryshme. Është krem. Kemi edhe në versionin tjetër, i cili është gel. Kushtojnë 10.000 lekë të vjetra. Vazhdojmë tek pjesa tjetër, janë pomadat red, dyshi, do më thënë forcia, pomad njëshi edhe pomad gold, cilat të vinë në këtë versione, kushtojnë 8000 lekë të vjetra. Kemi dhe Berber Time, i cili përdoret tek flokët, i dhe tek flokët dhe është shumë, shumë, por shumë i fuqishëm. Kushton 10.000 lekë të vjetra. Kjo janë 10.000 lekë, këto janë 8.000 lekë dhe këto janë 10.000 lekë të vjetra. Na shkruani për porosi ose na vizitoni në dyqanin tonë mbrapa Qendrës Glob, rruga Vaçe Zela.